Shkollat në Novosel ka nisur me rezultate pozitive vitin e ri mësimor 2019-2020. Gjimnazi Pilo Prifti ka startuar pozitivisht pasi fillimisht ka realizuar edhe fazën përgatitore. Infrastruktura e shkollës është në kushte të mira, ndërsa janë marrë masat edhe për pajisjen e nxënësve me tekste. Gjithçka konfirmohet nga drejtori i shkollës së mesme të Novoselës, Ibrahim Duraj. Edhe në gjimnazin tonë ky vit shkollor ka nisur normalisht. Kuptohet faza e parë ishte faza përgatitore, me gjatë të cilës u morëm me infrastrukturën, e cila është në kushte të mira momentalisht. Pastaj fillova me procedurën e furnizimit me tekste, regjistrimet dhe tashmë mësimi ka filluar normalisht në të tre klasat e. Dhe me librat, nxënësit janë furnizuar, ka pak mungesa për sa i përket lëndës së tipit, pasi si vjet ne bëmi një zgjedhje të një alternative tjetër dhe na duhet që të rivemi tek shtëpia, tek distributori i shtëpisë botuese për ta tërhequr, po kjo është çështje ditësh. Së shpejti do të evitohet kjo. Në lidhje me vitin e kaluar, si vjet kemi rënje të nxënësve, jo në masë të madhe, por diçka të rreth 10 nxënës, gjë e cila na çoi edhe në bashkimin e dy klasave të maturës, gjë e cila solli që të kemi një maturë si vjet, 2-11 dhe 2-10. Kjo që plotësuar është i kualifikuar, është në profilin e tij secili. Përfitoj nga rasti duke i falëruar që na jepi mundësinë që të uroj gjithë nxënësit, prindrit dhe kolegët një vit të mbarë për këtë vit shkollor. Objektivat tona janë vazhdimësi e punës së viteve të kaluara, kuptohet, duke u rritur në një shkallë më cilësore në lidhje me cilësinë dhe përsa i përket dhe pjesëmarrjes së nxënësve pasaj në përzgjedhjet e tyre që do bëjnë për vazhduar më tutje ka parasysh maturën. Kjo do realizohet si rezultati i bashkëpunimit, siç ka qenë dhe siç është dhe tradita me shkollat e larta, me IAL-t, të cilat gjatë vitit do të jenë prezente me sqarimet e tyre ose me mirë orientimin e nxënësve për më tutje. Edhe shkolla 9-vjeçare Pilo Prifti e Novoselës ka startuar mbar vitin e ri mësimor. Në drejtoresh e shkollës 9-vjeçare Daniela Luci tha se viti arsimor ka startuar mirë, ndërsa nuk ka patur mungesa në tekste. Viti arsimor 2019-2020 në shkollën tonë ka filluar shumë mirë. Të gjithë nxënësit janë të pajisur me libra, është pajisur cikli ulët i cili përfiton librat falas në përdorim falas, nuk kemi mungesa në tekste, është pajisur dhe gjithë kategoria e ciklit të lartë me librat me tekstet falas. Klasa e 5, të gjithë tekstet i ka falas dhe i ka të reja. I uroj të gjithëve një vit sa më të mbarë dhe suksese. Mjaft pozitivisht ka nisur kështu vit i ri mësimor në shkollat 9-vjeçare dhe të mesme të Novoselës.